Përshëndetje miq, ty kam sjellë recetën e kulaçit që unë përgatis vit për vit për përshesh. Nëse dëshironi, vjet kam postuar recetën e kulaçit dhe të përsheshit që kam përgatitur me gjelin. Megjithatë unë sot përgatita kulaçin e të shikoj a do kem kohë nesër që të përgatis dhe përsheshin dhe t'ua tregoj recetën. Megjithatë thash po përgatis kulaçin, një doli vërtet I butë si pambuk. Kjo është receta që përgatise gjithmonë e ndjera nëna ime dhe unë nuk e ndaj, sepse dua që t'i ndij shijen kur përgatis përsheshin, domethënë shijen e kulaçit. Siç e pati hedhim një lugë krip, lugë gjelle dhe një lugë rrafshme sot buke. Këtu kisha gati 700 ml ujë të vokët, megjithatë shikoni me sy nuk është problem shumë, më mirë ta zejmë pak të ujshëm brumin e kulaçit se sa të ngurtë. Në këtë mënyrë del brumi më I butë dhe nëse e zëjmë të ujshëm mund t'i shtojmë pak miell, siç po shikoni në video. Do pak durim që ta rrafi mirë me duar. Unë kam dhe brumatriçen, por kulaçin preferoj që ta përgatis me duar themia se më nxjerr atë malli nostalgjin kur e përgatiste e ndjera nëna ime. Ky është, domethënë, konsistenca e brumit, e lyejm pak me vaj ulliri, si që patë unë I hodha dhe pak sa lueva duart në momentin që përgatita brumin me vaj ulliri, e mbuloj me letër transparente e lejmë të çlodhet për një orë. Vendosim në një picet, mbas një ore, e vendosim në një tepsi të lyer me vaj ulliri. Unë përdora tepsi që përdora për baklavan, 35 cm për diametër tepsia, e lyer me vaj, hapi mirë brumin. Brumi ka dalë yll fare, shikoni se si duket edhe me sy, hapi mirë me pak durim, I bëjmë edhe këto prerit me pirun sipas traditës, momenti që mua më pëlqen shumë, sepse kur isha fëmijë gjithmonë e bëja unë këtë, kur bënte mamaja kulaçin. Ky është rezultati, e poqa në furrë me 180 gradë për një orë me avashlik dhe ky ishte rezultati, doli vërtet shumë I mirë edhe I pjekur mirë, I butë si pambuk. Kur përgatisim përshesh duhet të piqet mirë kulaçi, edhe direkt përgatita dhe përsheshin dhe e kam gati për nesër. Shpresoj të kem pak kohë dhe të postoj dhe recetën e përsheshit. Shpresoj që t'ju pëlqejë receta, ju uroj gjithë të mira dhe mirupafshim.